Shqipëria e Madhe po krijohet për para syve tanë. Ministri Serbi Mbrojtjes, Aleksandar Vulin, ka thënë se çfarëdo që përkon me Serbin, lidhur me marrëveshjen me Kosovën do të përkrahet nga Rusia. Vulin ka theksuar se rezoluta 1244 është ende në fuqi dhe nëse dikush mendon se pa këtë rezolut mund të gjendet zgjidhja e ka gabim. Është shumë e vështirë të shpjegohet rruga europiane për shkak të politikës me standarde të dyfishta të Prishtinës. Ata vendosën tarifa ndaj produkteve të Serbisë për të cilat Europa nuk po bën sa duhet presion, ka thënë ai. Sipas ministrit serb, Europa po hesht përderisa një Shqipëri e Madhe po krijohet para syve tan. Asnjë fjalë vetme për këtë. Mund ta imagjinoni se çfarë do të ndodhë nëse dikush në Serbi do të përmente diçka të tillë. Një Shqipëri e Madhe është shumë e rrezikshme për Ballkanin, është shprehur Vulin. Vulin ka shtuar se serbët nuk duhet të pranojnë të bëhen pjesë e ushtrisë së Kosovës, pasi me një gjë të tillë dëshmojnë se janë kundër vëllezërve serbë.